Më lejoni sot të paraqes edhe vullnetin, por edhe dëshirën edhe mirëkuptimin edhe angazhimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, sepse sot ka nisur procesi i regjistrimit të votuesve jashtë vendit, një ndër proceset më të rëndësishme për garantimin e të drejtës demokratike të votës të çdo qytetari kudo që jeton dhe vepron jashtë Republikës sonë. Lidhja Demokratike e Kosovës e mirëpret këtë proces dhe vlerëson si pjesë të pandashme të funksionimit të një demokracie transparente dhe gjithëpërfshirëse. Të gjithë qytetarët tanë që jetojnë në Mërgat e që nuk kanë mundësi të jenë fizikisht në Kosovë në ditën e zgjedhjeve, i ftojmë që të ushtrojnë të drejtën e tyre kushtetuese për të votuar. Zëri i tyre ka vlerë, vota e tyre ka peshë dhe pjesëmarrja e tyre është e domosdoshme për të ardhmen e vendit tonë. Fatkeqësisht në këto ditë jemi dëshmitar të përpjekjeve për të ushtruar presion dhe ndikim politik mbi procesin e votimit të Mërgatës, duke përpjekur që të pengohet miratimi i buxhetit të domosdoshëm për administrimin e këtij procesi. Ne i bëjmë thirrje lëvizjes vetëvendosje, si shumica dhe në Komisionin Qendror Zgjedhor, që të qëndrojë larg çdo tentative për ndërhyrjen në këtë proces. Presion apo bllokim, qoftë përmes postës, qoftë përmes votimit në konzulata dhe ambasada. Procesi i votimit të Mërgatës është proces i shtetit, jo i partive politike. Respektimi i tij është obligim institucional dhe jo opsion politik. Të nderuar qytetarë, shumë të respektuar media, Mërgata e Kosovës ka qenë gjithmonë shtylla e proceseve tona shëndërtuese. Në ditët më të vështira, Mërgata ishte krahnesh, në momentet më vendimtare ishte zëri i arsyeshëm dhe i vendosur për të mirën e vendit tonë. Edhe sot në këtë kohë të rëndësishme për demokracinë tonë, ne i bëjmë thirrje Mërgatës që të jetë sërish pjesë e aktive e këtij procesi jetik. Qoftë me regjistrim për votën e tyre, qoftë me angazhimin e tyre, ata sot nesër vazhdojnë të jenë forcë e madhe e zhvillimit dhe orientimit evropian të Republikës së Kosovës. Lidhja Demokratike e Kosovës do të mbrojë çdo ditë në çdo institucion të drejtën e Mërgatës për të regjistruar, për të votuar dhe për të trajtuar me dinjitet që ata e meritojnë. Asnjë pengesë politike, asnjë tendencë për blokadë dhe asnjë vijë partie nuk mund të ndalë të drejtën demokratike të Mërgatës tonë dhe integritetin e votës së tyre. Ne do të vazhdojmë të punojmë për një proces të drejtë, të rregullt dhe të paanshëm zgjedhor. Dhe jemi të bindur se me pjesëmarrjen e Mërgatës, ky proces do të jetë më i fortë, më legjitim dhe më përfaqësues për të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës. Lidhja Demokratike e Kosovës ka qenë në vazhdimsi e hapur për kuadro, qoftë ata deficitar, po qoftë ata të cilët kanë menduar dhe mendojnë që mund të kontribuojnë edhe në aspektin politik, por edhe profesional në institucionet e Republikës së Kosovës përmes qeverisjes tonë. Dhe kjo është dëshmuar edhe në të kaluarën, po dëshmohet edhe këto ditë ku kemi pas aderime përmbajtësore, njerëz të vullnetit mirë, profesionistë fushave të ndryshme, edhe të cilët mendojnë që janë vlerë për shoqërinë kosovare, por edhe për vetë Lidhjen Demokratike të Kosovës, ose për fatësimin apo përqafimin ideologjik politike nga presidenti historik Dr. Ibrahim Rugova dhe deri më tani. Kjo është konform edhe marrëveshjeve politike. Të gjithë ata të cilët e përqafojnë programin politik të LDK-s, ideologjinë tonë politike për një shtet demokratik të integruar në strukturat europiane dhe euroatlantike, ku luftohet krimi dhe korrupsioni dhe ku zhvillohet shoqëria jonë, dera ka qenë dhe do të mbetet e hapur. Sa i përket marrëveshjeve me subjekte politike, afati jonë, është deri me datën 7, nuk është deri me datën 30, sepse të gjithë ata të cilët vinë do të garojnë nën siglën e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe nuk e kemi asnjë nguti, por është proces i mirë i menduar, i hapur, transparent me publikun dhe me elektoratin tanë, por edhe me elektoratet që mund të përfaqësojnë subjekte tjera politike. Unë mund të them që ka pas bisedime parimore, nuk them që s'ka dhe teknike, por janë në përmbajtjen që atë që ka thonë vetë kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës pas takimit të kryesisë. Ne kemi bashkëbisedim edhe me grupe tjera politike. Mendoj që ata të cilët besojnë që përmes programit dhe përmes përfaqësimit politik të LDK-s mund të arrijnë edhe në
fitoren, por mund të arrijnë edhe ndryshimin e kësaj keqeverisje, nuk ka asnjë arsye ndonjë barikadim në procedurat e përfaqësimit, sepse edhe unë si individ, edhe çdo kush në listën zgjedhore, pavarësisht identitetit politik që e ka, siç është 3 shkronjat e arta LDK, ai mund ta mbrojë edhe identitetin e vet ose të kaluarës së tij në mënyrën më të mirë të mundshme. Por kjo nuk e di dhe nuk kam dëgjuar dhe nuk ka diçka që ka qenë një problematik ose një diskutim që mund të ketë barikadim qoftë afërsisë ose largësisë. Krejt kjo është kompetencë e kryetarit edhe e grupeve tjera politike që janë në bisedim për të ardhur si partner të listës zgjedhore të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Unë tash këtu jam në emrin të LDK-s. Ne kemi një autorizim që është dhënë kryetarit nga kryesia dhe i cili duhet të aprovohet edhe në Këshillin e Përgjithshëm. Mendoj që askush nuk vije nëse s'ka diçka jo 100%, po nëse nuk e ndin veten të përafërt me ideologjinë politike të një subjekti të madh siç është Lidhja Demokratike e Kosovës. Por mos harroni se Lidhja Demokratike e Kosovës mund ta them me përgjegjësi të plotë, pa tingëlluar dhe pa humbur me destin, është baza themeltare e shtetit dhe demokracisë në këtë vend, nga viti 1989 e deri më sot. Pothuajse edhe ata të moshuarit, por edhe të rinjët kanë kalu përmes këtyre proceseve. Çdo kush që e ka nis luftën kundër aparatit shtetëror dhe okupimit serb e ka nis përmes Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dikush në forum të rinis, dikush përmes luftës shtremtare, edhe dikush pas shtetërtimit ose edhe pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Nuk po e them si atribut personal i subjektit ton, po e them si një lëvizje gjithë popullore dhe e cila rezultatet e saj është shteti të cilin sot e gëzojmë.